Thjesht fiksim. Ma mund të të flasim për fiksimet, se Adelina ka një pyetje se jena shty me Adelinën cila kena më ta bo këtë pyetje. Unë të si baba hoqë, si shehi. Mirë, ja kom lanë Adelinës, hajde. Pavarësisht këj librave që kam lexu, jo vishtuat, për të tjerve, apo filmat që kam po, e qka do tjetër, kur një herë nuk kam bri me një përkufizim, ose një definicion të sakt se qka është dashuria. E kush ma mirë se ti mundet me na dhonë një përkufizim që paga shumë i përshtohet të dashurisë. Kur e dim që ti mbi të gjitha i shkruan aq bukur dashurisë. Te ky libri, që ky ka dalë para tash, bëbon gati 2 vite prej se kam nxjerrë këtë libër, përpiqem të dhon një përgjigje. Në realitet nuk ka një përgjigje. Tash për mua dashuria është kjo gocë, bëzoj. Për ty mund të jetë ajo gjëja e kuqe, për fluturën mund të jetë diçka tjetër. Edhe, po them, unë për mu dashuria kjo, për ty diçka tjetër. Dashuria, unë mendoj që dashuria në total është edhe ajo që ka mendoj unë, edhe ajo që ka mendon ti, edhe ajo që ka mendon Flutra, edhe Antigona, dhe gjithë njerëzit, por në fund nuk o pikë, është shpresje, është diçka tjetër. Edhe ajo është diçka tjetër, faktikisht është ajo që ne na hub të rezi. Grekët e vjetër kanë identifiku disa forma të dashurisë, për shembull, dashuria ndaj fëmijës është një dashuri e veçantë. Dashuria ndaj prindit është dashuri e veçantë. Dashuria ndaj shokut, shoqës është shumë e veçantë. Ke pa për shembull kur një shoqë të tradhton ty duket thuaj se bota tu ka shem, e përjeton shumë rënd. Po thotë të janë krejt në rregull, po është një dashuri tjetër ndaj një personi që se ki kur gjë, se ki as shoqni, as familje, as asnjë gjë, ka ardhur krejt pikorneri, edhe ky njeri në dashurinë ndaj atij njeri na hub terezia, domethënë te peleku kohës. Te kjo bota jeme që ti s'ma pranon. Vetëm kjo dashuri ka fuqi me ta hub logjikën ty. Për shembull dashuria ndaj prindit, dashuria ndaj fëmijës nuk ta hub logjikën. Sado që të dhem ti e din çka don. A dashuria e tillë, kjo forma që ata kanë thënë çmenduria e zotrave, thonë që një perëndi që nëse bie në dashuri kanë thonë e hub terezin, është vetëm kjo. Për këtë arsye them është gjithë të gjitha dhe një presje në fund. Se mu përpjek me i dhonë një përkufizim të në banalitet, për shembull shkencëtarët që janë me shkencave të sakta, ata thonë është reaksione kimike, do hormone, bla bla bla, më thonë tash, është okej, po marr marijuan, po pi një ekstazi edhe po më kap ajo, po nuk është ajo gjëja. Të psikologët më mundohen me i dhoni një shpjegim tjetër, hoxhallarët një shpjegim tjetër, priftat një shpjegim tjetër, po të gjitha janë valide, por ka dhe diçka më shumë. Me këtë botën teme, është twin flames, i thojnë, ose shpirtat binak. Takohen diko dy njerëz të cilët njifen fakt, po ata nuk njifen kështu në këtë botë reale. Po shpirtat binak i ke shumë. Ka shumë, po nuk është një. Jo, i ka shumë, po nuk, ndëgjom, nuk është vetëm një shpirt binak. Shpirta binak kena lloj-lloj. Do është kallëfi. Po. është vetëm njifet shpirti me shpirtin, takohet shpirti me shpirtin. Shumë thjesht e shpjegon astrologjia, unë si di pse s'po ma pranoni. Unë me diket vëllez mohabeti, me diket nuk vëllez mohabeti. A ka dallim me dasht edhe me dashuru? Ka dallim shumë. Ti mësh me dasht edhe e du një Coca-Cola, e du një hamburger, e du i kerr. Kjo me dasht ka të bëj me dëshirat. Dashuria nuk ka të bëj me dëshirat. Dashuria ndërherë shkon edhe kundër dëshirave, sepse dëshira jote është supozoj të bëhesh milioner dhe bjen dashuri me një njeri që si ka 2 euro në xhep. Mund të bin kundërshtim njëra me tjetrën. Edhe tash si vjen puna që fakti që ky si ka 2 euro në xhep, ti e gjendja mi dhon gjitha për atë. Ata në kohën do të bëhesh milioner. Do ne ngatrojmë dëshirën, kjo thon me dasht është dëshirë që ka të bëjë me, pra ti ke dëshirë dhe me nëse po flas si mashkull dhe shani femën e bukur thu, du me pas to. Patjetër e dush. Pa, dashuria ka të bëjë me dalë me ato që nxjerr pi vetvetes. Nëse nuk del ti pi vetvetes, nëse nuk ta then turpin, që është shumë rëndësi sidomos të shqiptarë kanë turp, kanë krenari, kanë fiksidena të caktuar. Nëse nuk të nxjerr pi këtyne kornizave që ja ke vendos vetes, nuk është dashuri. Është një gjë, po dashuri nuk është. Në gjë. Na iluzion, në gjë. Po, dashuri. A mundet me kon ana materiale në dashurinë e mesme, a ndikon në dashurinë në kohën në moshën e mesme, ama shumë ana shpirtërore. Ta përkufizojmë mas pari çka është mosha mesme. Po. Hajde. E patëm një sociologe para 2 ditëve këtu, edhe kena fol për depresionin të rinjt.
Edhe ajo na... Shumë kes, shumë rënja. Edhe na dha ajo një definicion si pas shkencës që deri me 35 njeriu po trajtoj ka i bike mosha rinis. Dhe mek na prej 35 e tash këtë kufinin këto se di A të fillon disa mu po do më konvenon mi shtypa kaptin se puna e dini jo qka. A mundet me ndiku ana materiale ama shumë ana shpirtërore? Qa ta mërmenja në kitë kohën? Unë mendoj që një njeri kur dashuron për vërteti nuk shikon në majtën djathtë. Kur njerëzit nuk janë sigurt në ndjenjat e veta, gjejnë justifikime nga më ndryshme. Për shembull, merren me anën materiale, po ishte i mirë, po si ka senet, për shembull. Ose ishte e mirë, po familja. Po ishte e mirë, po ju kanë thënë pak flokët, për shembull. Po kur si je i sigurt në ndjenjat e tua, gjen Qëtë kërë efekte? Kimen vogë, janë kimen vogë. Kur je i sigur në ndjenjat e tua, ti s'nana ti ma vetja, ti s'ka qka du më diskutu, shtu ka qenë gjithmonë, do më thonë. Edhe njerëzit s'kanë logarita, a kanë plas lufta mes bretnive, kanë janë fut hasmëri, qka, qyshe tek nuk i kanë logarit fara, ato, sepse të nxerë pikornizave. A kur nuk je i sigur në ndjenja, merresh me këto detaje. Nuk ka, për shembull me kohën kime e dasht. E don ose nuk e don. Ka që ka aty, në sekondës. Në shkëndin e dashurisë ti e ndjen në sekondin e parë. Pastaj ajo mundet mu zhvillu, ose mundet edhe mu zhduk, se në varet për shumë faktorve. Ti nuk është konstante. Unë menoj që dashuria mrena njerit nuk është jashtë. Ti e ki mrena ose nuk e ki. E takon një njeri që e zgjon atë dashuri. Për një që si është e mundshme në klasë 5, unë e maj men kam qenë i dashurum, menoj që kam e dek. Visë pëse e du ka të shumë, menoj që shumë e du kam e dek, për shumë që vëtalisje. Edhe, ose në gjimnaz, isha dashur në një tjetër, shumë, sa që mu doke nëse zbant kjo punë, e morë e fund bote. Ti e mëri një kulm me një njeri, pas ta i thejesh, menon që s'ka kur gjo pas ta i takon një njeri tjetër, edhe një hera i vlimi ndjenjave, si është e mundu, nuk është që fakti është që këta njerëz e kanë zgju ato që e ki pas mrena te, ka disa njerëz që nuk e kanë heq. Ka disa njerëz që nuk e kanë heq. Po thu që ekzistojnë qase që si punon ajo susta. Ka qështë, ka njerëz që vdesin pa u dashuru kur. Ka plot. Ato janë rrethana nga më ndryshme. Ajo fatkeqësia më e madhe për vesh. Rrethana nga më ndryshme. Unë besoj që secili njeri dhe kriminali më i madh e ka dikun, po del sipërfaqe, a nuk del sipërfaqe. Që unë mu jam të më përzi pyetje, tash e kam ba një kronologji, po e një të më qitë për sistemi. Për me pas... Unë nuk jam shkenstari si ma bedja, nuk është që kumë lezu. Unë flasë në atë pi përbojë sime modeste. Tash unë nuk e di që ka shkenstar që merret bash ekskluzivisht me dashurin, ose me dashurin në moshën e mesme. Nuk duhet edhe me pas. Ti me qenë se jetu botesh edhe juridikun, se në dëgjova. Ti jetu e bo dhe juridikun e ndiva këtë lejmë, se pak kje shkolla, tash edhe kjo po të vynë, Po, e kam për qef për pasion. Qef për pasion, do thotë, ka kove të fundi kam shumë kohë të lirë, edhe gjithmonë e kam pas dëshirë më marrë me probleme teorike, nuk kam ambicje më marrë me gjygje, avokatia, bla bla, po me probleme teorike që kanë të bëjnë me normat shoqërore, edhe më duket interesante me shku dhe mi rikujtu ca gjana, mi lexu pi fillimit, ndoshta më vonë dhe me bëna gjë, ku e dihet. Shoqënia jonë ka shumë probleme shoqërore. Më tha që po të më janis pi fillimit krejt. Po, pi fillimit me 18 vjeçar më shumë shkollë. Okej, mos po na dashurohesh. Aty si dihet ai dal, ai në sipërfaqe. Aty nuk dihet, domethënë aty kur nuk duhet, gjithmonë duhet me lënë derë qel. Edhe unë e kam lanë dritaren qel, unë gjithmonë e tham, dritarja për dashurinë gjithmonë qel, edhe kur do që të vinë ajo, Charlie Chaplin thënë o dashuru kur i ka pas 82. Absolutisht, nuk ka mosh dashuria. Unë e kam... Ai ko ka koni me shumë, 82 ka thonë edhe pa kërnoj, bile mos t'hekin që aty pleshni dhe ka këzu bëllë meqëm. Dashuria që lindë në moshën e mesme, mënyra e të dashuruarit në këtë moshë, a është ma e fortë se sa dashuria në kohën e rinjës? Jo, dashuria, fuqia e dashurisë është e njëjta, madje me kalimin e kohës njeri ju mëson me kontrollu pak ndjenjen, do në bësh më dinakt, më i sofistikum, rranë më mirë.
Kjo realiteti i këtij modeli. Kjo është fatkeqësia e raporteve njerëzore është që trallen ato raste kur dy njerëz komunikojnë me të vërtetën e vet. Ne komunikojmë me gënjeshtrat më të mira me shpresën që në fund kena mu taku me të vërtetën. Domethënë, e shesim veten për diçka që nuk jemi. Kjo shumë e bukur. Shumë e bukur. Tjera, a don trallen ata njerëz që takosh do të i thonë dëgjoj, unë kur çona sabah do të dalin do jarë, kështu. Kërhati ta natën, do hanë, edhe nuk është e vërtet që jam kaq i mirë kuptueshëm. Edhe nuk është e vërtet që jam okej që ti me dalë me shoqet e tua tankohen. Ama veç që tash do të me thonë. Ama tash do të me thonë. Mirë, për me egzistu një dashuri, në fakt, me egzistu një pasion dashurie, se qërem, unë e kam qenë dashuru me disa herë në jetë, po ajo ka lëviz, nuk ka qenë gjithmonë e njëjta. Po unë e kam marrë një përshtypje gjatë jetës teme që për me funksionu një dashuri në pasionin e duhun, ose të mjaftueshëm për me egzistu, duhet gjithmonë, s'po guxoj tash mi thonë se kanë me më shoh shumë, po ma shumë se si dej tash që na kanë shoh tyve na shojnë. Unë e kam një përshtypje që gjithmonë duhet me egzistu i treti.